이거는 sorry. 이거는 아. 예. 이 솔라 솔라 쿠토 나이쿠에 비안난 제르 페스투에 하이쿠쿠. 모레마스 파보드 본디르 사드 비안디 코르세. 나 꺼내산 치카 북 야 아 에 풀 그좀 풀다 꺼 샌드웨이 스콤레 쿠르즈 쿠르즈 아이 너네 아브레 스타스 닌디 지무 르즘 데테 니디올 듀올 데트 카네 파 홍르 파피 Nej, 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 bärs, kom och en dobbel bärs med honom. Vi sålar vi en arhane, när vi är byggtoget, så att kan ha med sig tag och lommas. Vi sålar. Hej, det är vana. Så har stora med det. Ja, ni sätter... Ja, ni sätter... Ja, gane. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë, gane. Për hajrë e ishala trashigohen. Faleminderit, faleminderit. Kamarier! Urnalizat? Ai, ke pyt krejt qka vjen të pia, o krejt në regull? Gjithë qka në regull, zoj. Dishka tjetër? Rigotit e dira dhe në të regom kur vjen nusja me dhëndrin. Si urnalizat? Pa, okej, okay, që përnohet muzika? O, heq, be ty mos ta një brese dhe mos ort muzika, heq, qona që tu t'kcejta kolli atmosferë, që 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 mos nuk pa nervës. Por toke, urime që për martën të shikën. Falem derit. Por toke, shala trashigot. Falem derit, një shala ju falë zotja dhe ty e lezit, fmi. E shesh që shtë për martu e vlatin. Po qikat për dyrë të huaja i ono i grua. Ja, bre burë se nuk o puna, di dyrë na dyrë kemi sa dush plus treja i kemi pinqe, po. Mam, për hajrë që për martoj më ardëm, i shala dhe unë e martona ma frikë. Mam, për hajrë dhe ty që i e martu me e rjezin, dhe i shala martona dhe unë e ma frikë. Mam, Shnet, lumëturia dhe harenë familjen tonë, isha dhe adhone mardona ma dhejtë. Zuar! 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 Mlejone! Urime edhe prej meje, edhe prej gruster, ullu. Ganës, Elez, Saranda, urime për vajzën që pe martoni, e isha dhe trashëgonë. Faleminderit. Orhan, mlejo që edhe ty në emrin tim dhe të grustem Ganës, që në du shumë, të auroj martesën e motrës, e ishala martosh të ti, sa ma shpejt. O, falem deri, ta binat goja plumb të ishala, veç pa. Dhe ty, o tham. Ngoni, knej, veç një sanë. Ngoni. E po, nëse dhune nuk martona mas largu dheri në këtë verë vetës, më beq, Po, Orhan nuk i thëmë, bani së më hape. Nuk, mund është këtë verë mu martu, se vera nga shku pa e gilarë. Oke, a martu është me mu, a martu është. A gjajles? A gjajles dhe ka nonën e madhe, Saron. He, vesh ti martu, ma si tu paska bo mera. Martu unë prap me, mitën. Zoj, zëtmi? Erdëna? Jo, nuk erdëm. Po, erdha që në emrin tim dhe në emrin me ndimësitim që urojnë martesën e vajzës uaj me Naimin edhe ishala trashegohë edhe kësëm shëndet dhe lëmëturi Es bërë kastrave së shërbetje, a një urime! Es pikëtuj! Kapran, labinat mos të bërë nervëz Qysh mos mërë bërë nervëz, Orhan, ti se din qka është aj? Qka, qka... Hajde Saronda! Dhe Elez,
deshta mi u kërku falje për sjelljen e notit, edhe deshta mi u uru martesën e Naimit me Artën, duke ju uruar jetë të gjatë bashkëshortore. Goti harova se urimit i bashkangjitet edhe buri jem, noti. Inshallah edhe Ruhani e gjonë e njumë se martohet. Hajde, kësuar, rekulluar. Falemderi kari me tje për një men rekullushme, veç Orhan, mati fjallë, Orhan! Qka thash kryma? Je mrekullush, Orhan, gru e kam! Edhe ti nuk je fmi, se vë Saranda ka qëllu qëtu se lëmë kisha përë! Kadaj, Lavino, kadaj, veç pak, Orhan, hajde djali momit, hecë këtu, në cilu, hajde, hajde, kadaj, veç pak, hajde, hajde, se më hanë djali, nuk po del me lujitja është me fmi knoqë, është të mirë, në grina. Koha mirë, vlerë. Po nuk është i vogël Saran, se po li bu martu, që shi vogël? Ja, i vogël jam mire, ka mami krymat të rrës. Auuu, po li me unguta pa. Kemi qëllu në darësën. Auuu, Orhan, pale i. Pale i, është tja jam për e një martu. Shëtë bëjë kësh se që anë këtë darësi. Leta, s'ka është një ditë nuk është për ditë. Letë kryo që kjo darësi, nështëta Sarandë si kujtohet më nejë gambare. Më në mendove që më e flamurin. Ha! Pse flamurin? Më po bajraktor darësu mështë. Leta, shë mos jahu plire. Vëllë që në ka dirë darësëm. Dikush du të me shërby, tu kush ka me shërby? Gjallin e ka në bogin. Sa ke pas qef me kom bajraktara? Shumë, kom qef me kom bajraktara. Për dhe gjithmonjë më kom bajraktara o bikim të, djena të. Ani dhe? Oj, thomë, nashtat bënë. Edhe ashtu, pas kanë harru me caktu bajraktarin krejt. Thuj, vesh, poshë, zotin më si thuj që kom thonë anë. Se është ta i Labinoti kërë e madhe. Po, djerë farë problemi. Shtë ashtu kove të fundit, ka gjatë si të kesë më kohë. Orhan, djallë, jem nalë këtë drejtë se të mytë, më se për. Poj, mam, mam, qka ka gjithë, mam? U martove me Elezin e tratove babën, ani, ndasht. Po cigare pëse s'po mlenë me ti ndarësëm, kejt po pinë, mam. Le bre gru, le të pinë, asëm është, s'ka lidhje. Ho, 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 pije e bolla në barë këta pinë, pije. Mëre burë, atë më do t'a vënë, më pak më zemë me bolë në të këtë. E në bolë do të që u vënë, se i qka me bolë. Valla, gëmë që do në ishë kej marë në. Hej! S'po shkojmë krejt komplet gjithë të bimara? Se, s'po mund t'i pa folë kërgjo, a? Trusëm, ti trusëm! Po mirë mëre pa t'gonja, po shkojmë krejt e bimare. A ti s'mujt e pa folë, a ti pa përzi, ja, pa shkojmë bimaren, as t'i zogën e pa një vishë. Qare, se? Që shi pësin është me t'un t'ime? Kjo zhruja jene, ju e jokja! Ej, ej, ja! Hes me zume t'i kërgjo, tak, gjap, as t'i zogën e vi! As t'i zogën e vi! Zonjë Saranda, desha t'i kushtë t'i qka. A e nëse me dhëmë rëna? A jo, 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 nuk e dhëmë. Folë! Bajraktarin. Qka bajraktarin? Duhet t'a caktojnë bajraktarin. Mirë, e qka po t'duhet bajraktarin, a dhëmë me diture? E, po duhet t'a caktojnë. Jo, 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 nuk pe caktojnë sepse nuk përna duhet asgje sepse. Jo, sepse mam, po duhet me caktu me qip flamurin aty të vera, se ku me di se të më këfojnë kështë i të folin. Po, jacit me flamurin, ja unë e shkoj edhe... Nuk shkoj të dhejnë e kriqë të. Nuk me qesi me vlat flamurin, se hiq kur gjo nuk paravin bajraktari. E, jo, zënja Saranda.
thonë që nëse nuk e qëtë flamurin, nusja dhe vandri mundën me uvonu ndo shtadhe më smart kur. Që jo mundën mu bo gur, ma. Gur dhe bohen gur. Gur? Gur? E stuk furi lapit dhe arhan që në flamurin me njerë? Qitë në me njerë, bekim? Ha, ha. Ja nuk mundën të spari, duhet të saktojnë bajraklarit. Po, bajib, me... Po unë e bona si bashkë kam qërë t'i që. Në rrasë më në ti se i vogën, ej, unë e marë flamurin së t'i qysh mu ma më ka hija. E shpak ku jem të hija, i jem ka mu se e ma i vogëli që t'ua, po mërë vesh. E ja, a e t'i t'i me ju bollë mamë kretë për unë apë, dhe në mi vogë. Mamë, ja unë e flamurin, ja nuk ka darë së më hiqë t'u, që t'i flamurin, ku e ki flamurin, ama sa flamurin. Se kjo tona sana ko qef mi marrë për veti. Qështu e ka marrë dhe ganimetin për veti. Po, ja, une e marrë flamurin, ja shky flamurin. Kur të zonë e marrë, një kur për veti. Qesi! Fol bekim. Ullë, po bekim. Zënja Saranda. Sa ma shumë që vënojmë i të caktojmë bajraktarin, qas ma shumë ka më vënu nuse me e dhëndi. Mire kam. Falde, kush? Ministri. Ja. Ministri. Ja. Ministri. Bravo, bravo! Bravo! Ministri, ministri, ministri. Bravo, ministri! Ministri, ministri. Hajde, ministri. Hajde, hajde, hajde. Valaj, kime me të ndorë t'i buso! Mëre t'i ndorë! Mëre, gjysh po mdo këtë mu? Jo, kejt! Shkajni që do t'oni me të ndorë mu! Pasha zotin! Mam,
po du nuse si na ime. Nuse? Po. Nuse ta gjojone? Le, qka? Kuma gjojone? Kuma gjojone? Që e thras? E thret? Po. E re? Me qka? Me telefon. Po, s'kam. Qita ja pune? Alo. Qita ja? Qita gjen? Mere, thire. Aja di numre. Alo. Alo, po. Po. Po, u kry hajde, po t'pret. Që u bu? Po, hajde! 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 Që ti? Që ti? Që ti më se breka t'jo? Me bo me mrajt, najm? Me bo me mrajt? Me bo me mrajt i shumë bënë, ta dish. Ishala, ju valoj, ju valoj që t'u ardhës. E, po mirë. Atër, hajde për hajë, gëzim, gëzuar, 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 gëzuar. Kamarier! Qka pedon kamarierin? Pedu e lez, qka pedon, pa i popime dhe nga diqka? O, kina pi bol, s'ka nevoj mo. Popime dhe njëherë, në mi zbohet. Urdoni, zëtni? Që ky? Qa po lyp ti këtu? Unë në shërbej këtë, zëtni. Kusht ka thirë ty këtu? Shaci? Unë e kom firë. Ti? Pse këto? Me shërbysh ati. O, kjo është kolegi imi, bojmë biznis bashkë. Nëse ky rrinë këtu, Naimi dhonë rëqot edhe shkosh. Shumë mire ka Naimi se ky qot edhe na i këqyrë gratë neve. Mire ka Labinoti se ky qot edhe na i këqyrë gratë neve. Ape mshetë tash me që këput, tash hisë fërë. Ape mshetë tash me që këput, hisë fërë. O, bëllë mi bre që citoni me mamarë këtyrën. Qka bojmë na pato, ha, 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 qka? O, qka m'ka bo, kë mu, qka m'ka bo? Qka t'ka bo, kë ty, qka? Nuk o kam kujtuot, veç e di që diçka keq m'ka bo, edhe nuk bën kë me ne, këtu edhe pik! Bravo, nëjem! E valoj qek që nëse shkon kë, që ona shkoj edhe une. Tezja Saron, shko. Shko? Mëre, shko! Orhan! Eles! Anit! Qeci, kadal, kadal! Bekimi nuk bën kur qysh me shku. Hiq. Mës t'i shkon bekimi. Ju dy nuk ishit mujt me ardh hiq këtu. Pse? Pse nuk ishim ardh? Se bekimi t'i karan men për bajraktarin. Fal, bekim. Mës t'i shkon bekimi. Me iran men për doj ju dy ishit bu gur. Sinkong, shati. Ja, ja. Ar, jo sinkong, po ma zi bur, bur. Letë rrinë, bro! Këtë mirë, këtuar! Letë rrinë, bro! Këtuar, këtuar, këtuar! Këtuar, këtuar, këtuar! Këtuar, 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 këtuar! Orhan, Naim, qka u bo me qatë nusën që më tha pak ma heret? Cënë nusën? Qatë nusën që e bo në mua bet? Që e të jelë bet? Unë e për njohë se Bernazi. Po pëse kone deshte Jennifer Lopezina? Ku, qa për qenë Jennifer jam në për njohë? Ja, pa, do do se e kone zimë, na, moli, pa. Pa, e këtë. Kadal, kadal, kjo për mu ardhë për ti, për mu ardhë për ti, për ti, vërë të u shëllosh, ka lehe dhe me mërë. Ti unë që atje, ullu, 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 ullu. Po, po, se Bernaz, unë po t'kuptoj për zvesha t'as t'jaroj një gjë. Elezi ka vendos që zemra e ti nuk ka vend për tri gro, për vetëm për dy, e t'u kove? Se a ju ka shnosh Elezi zemra? Sa, a ju ku një smut për zemrë, sa? Shumë! Ku, zemra? Ku, zemra? Show me, let it be. It is my turn. One, two, three. Hey, Falinderimet.
takojnë naftos! Bekim, e kom dërmen mës me lëshu këtë flamur as kur të kryhët ndarsmja. Po dhe po, si krejt. Qka si krejt? Si krejt bajraktart. Kur të marrë njerë flamurin dorë, ma s'din me lëshu. Po kom qef. Po normal që ki qef, se gjithë kushi nuk mundet me kom bajraktart. Edhe mas mirë ti është ti mës me fol, ma mës një këta qa po flasin si gjak u den gushkon. E pse? Që pse? Se flamuri është i tyne. E kamo në altin këtë dhe jo... Shtine mërena. Shtine mërena se po nashe urhoni na mi dyve. Shtine mërena. Mire ki besa. Mire ki. A ti qka? Bikim. A ka mundësi me mojt djeri sot kryo dosmja? Ha! Ka mundësi. Ka mundësi që s'ka mundësi. Bikim. Ka mundësi. Po më është blokua jo kartelja e punkës asni. Ka mundësi, ka. Hej! Hej! Masi, nuk kemi muzik, po i ndajmë dhuratat. Uuuu, që pari ide e mirë. Që përri me kone ti prezentoj si ki qef. Ku, ku, që kom qef edhe une. Aja, aja, ti zbanë se e non e madhe, qysh? Ani, ani, jo mire, ki mire, ki labinot. Po kësi, mu po m'vjen keq valoj si jo kjo kitarë që u shumë, na ju kemi thirë kishe darë së më shna që shumë kini atë që. Ani, pra, ganja. Me të vërtit, jeni hargju shumë. Qka po thu ti, Naim? Se Naim, qa ka me thonë Naimi? Naimi, se di qka thë të arta. Së ta shtronë me Naimi në vetë qa po thonë unë? Se shatësi vasë vasë së lësë. Gojën së më datë me qelë heqë, ajo më në nusë i asë jomë. Ti, ti, ti valave që dhone po më në nusë, po martora me Orhanin. Me tonë po martosh? Me ty? Me mua me Elizin. Me ty, mërra pëtër që tash? Jo tash më së në kërë se ka një prezentu dhe ratë. Qësh bre, oki, mërë, kas të ta vjetin mëgër, qësh s'ko dhe mu martu me mu? A ko martu me për ti këto? Ke artë për Elizin. Po nërmal që po marrë për e lezin, sepse... A i keni një akongë që thotë, se po mos t'i shtë... E nana, sa të ishe ti, që të bijat mira jemi, një kasi sytë e mi. E, moj se bernaz, moj që ti! Se bërnaz me këto sene nuk mund është me mashtru, se pa thonë mami, martoni, badjava e kisë bërnaz, ama dhe, ama dhe. Po, s'po më i me gjithë kërkon që të zëpa u martu në të se kisha dhe. Hajde, këzua. Hajde, këzua. Hajde, një me, da po përnën. Elizi, Elizi, me saron duha, duha, dita, dy, dy, qifti, bërë, shartor, i rurën, një, Falimi. Orhan, shuja hadi. Faleminderit. Elizi, me gruan, i duran qifti, bërë shartor, një, rrëp të barë. Falimi. Orhan, shuj. Faleminderit. Kushe? Dhe buri i gabinoti i dhuroj qifti bërë shator një telefon celular që kërsen gjasht herë. Vesh pak, nuk ka gjasht herë. Me në fojnë se ka bujnë. Falimin dhe gabinot. Janë dhe dy fish, janë, ka në shikë një shtate copa e në konë, në banët. Shë mira, ko të tjerat? Nuk ka mu kur gjë. Qysh më i s'ka, Orhani? Orhani s'ka pru kur gjë. Qysh? Mane duhe.
duhet me t'artë. Motër e ki. Ka dalj, ka dalj mund si për ti. Ok, djali mami, se që për tjek mami do përre, dilj dhe shumë dyqam dhe. A, jo, të zja Saram. Unë më rekom bleve për Orhanin. Qka? Fjallori, a është dy fish? Jo, tu fish, jo pesh që po, dy fish. Dy fish, sa për një dhe një? Një fish, dy fish. Dy fish, dy fish. Një për mulin, dy fish për mulin, dy fish. Qka me thonë që unë e kumle telefonin që kështë gjashter e kumle për bekim qorën, a? Qor! Por nane, zëni? A ka mundësi me ditë qa ke pruti si dhurat për nusën edhe dhandren? Una? Ja. Jo, baba e! Se qysh? A, në të pruti gjonë, në shërbejtu? Aaaa! Saranda, duhet njoftoj për një aksident vogël. Ministri ka ik me flamur. Çka? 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 Për një be, më ka po betë madhe. Një mërën po beja madhe, për qka me botash? Për qka dushbe, qka dushbe? Darësëm? Pas ka me bekë, kej, që to? Ah!
me posh në ondër t'kise të zekon. Qëpe? Ondër. Qëshepe? Ondër! Ti qyshu më të isha me artën? Hani pëse po thua ndër e kje që bëllë e mirë ku kakur? Ti qyshu më të isha me artën? E putha bekim qorin. Qysh më re putha bekim qorin? Ti qyshu më të isha me artën? E të dasht me putha artën? E s'kur arta u bo, bekim qorin! Bo të keqet maske. Trupi për mdridhë. Unë mos më dridhë, edhe unë për dridhë nga që më kanë zove. Ti se kone, ti të qishu më të ishe me... Me kanë. Me krye gjabinotin. Ma ka, me krye gjabinotin. Po ndër dhe që? Ndër... E, ta është pasi malese. E krye kone. Po të pëlqen, po? Që, si të lezi, një të ka zë qenin për pëlqen? Na jem? Gjalli, a ke lezi atë? Nga është ndë? E lezi? Po. O, jenë, e lezi ishtë martu me ty gra. E kom dit, vallaj, e kom dit, abre, gjes, bre, gjes. Ku të zjegon, ka me më tranun unë. Se kom të tranun unë? Po nuk e kom lejru heq ku jam, a e nuk e mësu me lejt, unë e kështu më të rahen me mirë gjatë natën. Me siguri e ka lejnu polici. I shala e ka thirë polici në vjeti kush në nëzirë për këtuhit. A bu me në gjithë? Ha? Sa ba, a u bu? Bu, loj, ka ka bu. Oh, bre, no, bre. Aj, lezë, lezë, aj, lezë, lezë. Qa është ku qëllë e pak, valasë?